E ke ca njerëz kundra që nuk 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 domethënë janë ligësi, janë ligësia, janë ligësia, janë ligësia e gjallë që ecin me këmbë, pum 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 pum. Kutinë e Pandorës e ke përdor keq, i ke ra vetes tane shumë fort. Unë gjanat i kam drejt në sy. Kutinë e Pandorës e ke shfrytëzu keq. Do të thosh ti ke qit Ambrin, Ambri ishte plagosur. Ishte dalë me Ambrin. Nëse, s'kam qef me thonë, iku që rëndësi e ka. Të erdhe sot një avantazh i liderit, dole e vetme, dole bukur. Dhe bone zgjedhjen e, bu, e më të duhur me tregu karakter që sado që nuk ka rëndësi, se nuk janë të rrezikuar, po, edhe në po, në po, ti tregove karakterin po, tënd. Si që kam karakterin tënd. Po kjo tregon karakterin lojë. Tani, Ka mbet sa kohë ka mbet, e di. Unë nuk e di se sa je në gjendje me rreziku, po duhet me prit, ças duhet me prit. Këtë muaj ças duhet me prit, ta them kështu mos qesh. Po, e kupton. Ças duhet me prit nga unë më i pari. Po pra po e mora. Çdo gjë. Mos më fal, nuk të fali. Por ja ke zbulu pikat e dobta e gjona, tash në pikë dobët aty ndash me ecë para që aty duhet me gërmu. Kështu që E ke vetë në dorë me qata, se e pave vetë reagimin. Kështu që, ndash grahi, ndash trego, por që, duhet me pas kujdes edhe mos me u bo bajat me do tematika të dobta, të vjetra mos e merr. Top 2.